Në kohën kur komuna e Ferizajt posynon që shërbimin e inspektoratit vitin e ashëm të avancojnë në drejtorit e veçantë, se fundi nga ky inspektorat në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës kanë kaluar inspektorët sanitarë dhe ata të veterinës. Kjo si duket e ka vështirësuar punën e inspektoratit, gjë të cilën e ka pranuar edhe zëdhënësi i komunës Selim Arevci. Madje sipas tij, pavarësisht kësaj, iniciativa për ta çuar para avancimin e drejtorit të inspektoratit nuk do të ndalet. Është vështirësuar, tashmë vetëm është vështirësuar puna e inspektorëve komunal, sepse kanë galuar këta me avuk, dhe më thënë me agencion të ushqimi dhe veterinës që është në kodër të qeverisë Republikës Kosovës. Dhe tani, kur e theksu të dhe ju që gjasat për të bërë drejtëri janë të mëdha, sepse kërkesat janë të shumta për të bërë drejtëri, jo pse është lënë diçka mangut, sepse ka funksionuar shumë mirë me koordinator dhe më thënë të zyres, e cila vjen direkt në tek kabinetit kryetarit. Se qysh do të vazhdojmë tutje, normalisht do të bashkëpunojmë ngushtë me secilën drejtori dhe normalisht edhe me këta inspektorë të cilët kanë qenë në më dhe në kodër të komunës së Ferizajt dhe pritet edhe njerë po thamë kemë një bashkëpunim të mirë sepse mungesa e shumë inspektorëve mund të ketë edhe qalimet punës të inspektoratit komunal por të shumë në vazhdim se si do t'ja dalim. Po shpresojmë shumë që edhe Ministria e Linjes dhe mëdhen Administratës Publike të në lejoj të marrëm punë të ushtesit dhe mos tek puna inspektoratit dhe të vazhdojmë puna ashtu si që meriton qytetari Ferizaj. Centralizimi i këtij shërbimi po bëhet në një kohë kur nevojat për inspektor janë të mëdha. Dihet roli i tyre në kohën e pandemisë. Fatkeqësisht si në gjitha segmentet e shtetit, në vend të shkojmë të decentralizimin, ne po shkojmë tek centralizimi, sidomos tek aspekti i nivelit komunal, me të cilën komunat vazhdueshëm kërkojnë decentralizim, sidomos jo të punës së inspektoratit, por edhe shumë të lëmive tjera që i përfshin domethënë nivelin komunal, sepse dihet që eshaloni i parë i shtetit është komuna dhe ballafaqimi i parë i qytetarit është me kryetorin e komunës dhe me drejtorët komunal, andaj ne po shpresojmë shumë që viti 2022 do të ketë më bashkëpunim më të plotë dhe më decentralizues sa quaj nga niveli qendror në nivelin komunal. Formimi i drejtorisë së inspektoratit duhet të bëhet me një vendim të kuvendit komunal. Raporti i forcave në kuvend është i tillë që një vendim eventual mund ta kalojë, ndonse në përbyrën e kaluar kjo ka qenë e pamundur.